Po ndjehem shumë mirë, do të thotë shumë kjo për mua, pasi që është ndeshja e parë në kampionat, edhe kemi nisë me kam të mbarë, 5 gola nuk jam pak, u dije që këtë sezon do jetë shumë e vështirë gjdo skuadër me në poshtë, po gjithsesi jemi shumë të kënaqur me këtë fitore që kemi arritë, edhe shpresojmë që do të vazhdojmë kështu, kemi shumë besim te ky grup. Kemi lojtarë shumë cilësorë në ekip, shpresojmë që sa më shpejt edhe ata dëmtuar që janë të rikthehen, edhe të vazhdojmë bërë për titull kampionit. Është ambient shumë i mirë, edhe pse do të thotë që dihet që kushtet në Kosovë atmosferike janë pak të ftofta, edhe fusha nuk ka qenë nivelin e duhur siç duhet, po shpresoj që në të ardhmen edhe koha do rregullohet edhe fusha do jetë në gjendje më të mirë edhe gjithë lojtarët do jemi në gjendje alo më të mirë. Premtoj që do jap maksimumin, kjo është premtimi im, pastaj a do bëj golon apo shoku im nuk është shumë e rëndësishme, më rëndësishme është që çdo ndeshje të hyjmë për fitore edhe për 3 pikë.